Gresa befason Andin me një dhuratë dhe reagimi i tij nuk duhet humbur fare. Mbrëm, Gresa dhe Andi patën një moment të këndshëm mes tyre. Dyshja gëzoi një miqësi të mirë dhe ato kanë kaluar shumë kohë pranë njëri tjetrit këtë javë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për të treguar mirënjohjen e saj, Gresa e befasoi Andin me një dhuratë, por Andi jo vetëm që u lumturua, por bëri dhe gestin epik me të cilën të gjithë banorët kanë qeshur.